Autori rreth 20 filmave shqiptarë, me syre pelikula shumë të dashura për publikun, si Lëkuqe mbi mur apo Përrallga e kaluara, është vlerësuar me titullin Deri i kombit. Dimitër Anagdosi është dekoruar kështu nga Presidenti i Republikës Bamir Topi, me motivacionin si njeriu dhe autori që përmes filmave të tij shënoi një pikë referimi në artin shqiptar. Vetë Anagnosi ja kushtoi këtë vlerësim trupës së teknikëve me të cilët realizoi filmat dhe bashkëshortes së tij, Rozës. Është mundi dhe talenti i tyre brenda veprës filmike. U jam shumë mirënjohës dhe teknikëve të shumë të asaj që e kemi quajtur prapavija. Ajo që ka qenë përgjithsisht pranë meje e këtë ditë, e që në lindje këtë ditë idesë, subjekti dhe deri në përfundimin e veprës filmike, ka qenë bashkëshortja ime Roza. Dhe kjo s'ka qenë për të një shëtitje lehtë, por një rrugëtim i vështirë, hera herës edhe me pikalot. Kam rastin të falenderoj edhe publikisht. Gjoleka djali Abazit, prodhimi i vitit 2006, është filmi i fundit që ka realizuar regjizori, i cili u prit mjaft mirë nga publiku.